Me një fitore dhe një humbje nisën sezonin e ri sportiv ekipet e Akademisë Vllaznia. 17 vjeçarët u mundën në transfertën e kryeqytetit në ekipi Shkëndis, desha luajtur në qendrën kombëtare sportive në Kamës filloi mirë për kuqe blu të drejtuar nga Ersi Çaku, që shënuan të parët në minutën e 10 me anë të Kaplanaj, por vendasit edhe pse me një lojtar më pak, pas daljes me të kuqe të Allës, arritën jo vetëm të barazojnë, por edhe ta përmbysin rezultatin. Tensionet nuk i munguan kësaj ndeshje. Dhe as përplasjet mes futbolistëve, ku dy prej tyre u ndeshkuan me karton të kuq, Valika i Vllaznis dhe Rajta i Vendasve. Panoram krejt tjetër pati ndeshja 19 vjeçarëve që dhuruan një spektakël në 90 minuta të lojës. Edhe pse deri në minutën e 70 po humbisin me rezultatin 4-1 dhe ishin me 10 lojtar, ato arritën të përmbysin çdo gjë. Djemtë drejtuar nga Vjorën Sinsinani fituan me rezultatin 4-5. Vendasit kaluan avantazh me anë të Santos në minutën e 7, ndërsa për Vllaznin barazoi Zaganjori. Në pjesën e parë erdhën edhe tre gola të tjerë me autor Arbrin dhe Përndrecën. Fraksioni i dytë solli golat për Vllaznin. Fillimisht sulmuesi Dodaj e më pas Halili, ndërsa në minutën e 80 shifra do të barazoheshin nga goli Hajdarit. Sfida do të mbyllej me golin e fitores dhe emocionet që dhuroi Zaganjori, i cili i dhuroi 3 pikë kuçëbluve duke nisur kështu me kom të mbar sezonin e ri futbollistik.